Dy anije tregtare, përkatësish me çimento dhe kontenier, janë akostuar paradite në molin 4 dhe 6 të portit të Durrësit dhe më të madhi në vend, ndërsa pas disa orësh pritet të akostohen te një anije tjetër me skrap. Fundjava ka qenë suksesshme për portin e Durrësit. Në dispeçerinë e APD-s mësohet se aktualisht në portin e Durrësit po përpunohen 8 anije me madhra të ndryshëm, si qymyr, bërsi soje, çimento, ure, kontenierë të tjerë, me një sasi të përgjithshme prej rreth 46.000 ton. Në radën portuale ndodhen dy anije me 4.800 ton madhra, si makineri dhe qymyr, dërsa gjatë 48 orëve të ardhshme pritet të mbrinë në port dhe 5 anije të tjera tregtare me rreth 16.000 ton melanim, skrap, çimento dhe hekur.